Policia dhe garda masa shtesë përpara protestës së opozitës në 16 mars, kamera vëzhgimi vendosen te kryeministria përforcohet skela hyrje të institucionit ku u përplasën qytetarët. Elbasani feston ditën e verës, Rama dhe Basha ndryshojnë oraret për të shmangur përplasjen, qytetarët kremtojnë 14 marsin në ballokume dhe verore në duar. Ministria e Transporteve Balluku shënon dështimin e radhës kalon afati për certifikimin e Air Albania, avionët mbeten në tokë pasi digasteri nuk ka finalizuar procedurat. Goditet grupi fajdeve në Shkoder, 12 persona arrestohen me mijëra euro dhe dollar, përvetësuan pronat e qytetarëve që u jepnin hua me 20% në javë. Rusia i kundërpërgjigjet me garë armatimesh vendimit të vendeve anëtare të NATO-s për të rritur shpenzimet e mbrojtjes, Moska porosit 2 nëndetse bërthamore. Shikues nderuar, mirëmbrëma, ky është edicioni qendror i lajmeve këtu në Radio Televizionin Ora. Do të vijojmë menjëherë me zhvillimet kryesore. 2 ditë përpara protestës së opozitës në hyrjen e kryeministrisë, është përforcuar skela që shërbeu në datën 16 shkurt për të penguar protestuesit të cilët tentuan të futen brenda godinës qeveritare. Përveç përforcimit të skelës, policia dhe garda kanë vendosur edhe kangjella të tjera për të siguruar perimetrin në rrethues të godinës. Policia e shtetit ka instaluar edhe 4 kamerat të tjera sigurie me pamje 360 gradë, të cilat do të mundsojnë filmimin e protestës. 2 ditë para protestës së paralajmëruar nga opozita këtu pranë kryeministrisë, ka nisur puna për hartimin e masave. Përforcimi i skelës pranë hyrjes së kryeministrisë ka nisur që prej mëngjesit, ndërsa ndryshe nga protestat e tjera është zgjeruar edhe perimetri rrethues me kangjella. Përveç këtyre masave, policia e shtetit ka instaluar dhe 4 kamera sigurie para godinës së kryeministrisë, të cilat do të shërbejnë për të identifikuar protestuesit me anë të zmadhimit. Kamerat rrotulluese që filmojnë 360 gradë janë vendosur në 4 kënde të ndryshme, 2 nga krahu i kryeministrisë dhe 2 nga krahu i kryesisë së kuvendit. Përcaktimi i pikave të vëzhgimit është bërë për të mundësuar një pamje sa më të gjerë të mbulimit të protestës, dhe në raste të përdorimit të dhunës, regjistrimet do të shërbejnë si prova filmike. Policia e shtetit edhe më herët ka kryer investime në instalimin e kamerave para parlamentit në prag të protestës së 5 marsit, pamjet e të cilave gjykata nuk i quajtje të mjaftueshme për të mbajtur në qeli 8 qytetarët e ndaluar atë ditë pas tubimit të opozitës. Protesta e opozitës është paralajmëruar të shtunën në orën 11, ndërsa në tubimet e mëparshme të mbajtura në Tiranë, policia ka angazhuar nga 1000 deri në 1500 efektiv për ruajtjen e rendit dhe sigurisë. Situata politike në Shqipëri në qasjen e Gjermanisë mund të paralizojë hapjen e negociatave, edhe pse nuk është treguar i prerë. Ministri Gjerman për Europën Michael Roth është shprehur së fundmi se gjendja aktuale nuk është favorizuese, ndërka kërkoi dialog dhe vazhdim të reformave. Gjithsesi, diplomati nënvizoi se Gjermania do ta thotë fjalën e fundit përmes Bundestagut. Peshkvi i Shkodrës, Imzot Masafra, i ka bërë thirrje faktorit ndërkombëtar për të ndërhyrë në zgjidhjen e krizës politike në Shqipëri. 2 ditë përpara zhvillimit të protestës së opozitës, ai kërkon arritjen e konsensusit me qëllim zhvillimin e vendit. 2 ditë para protestës së thirrur nga opozita më 16 mars dhe në një kohë kur kriza vijon të thellohet, arqipeshkvi metropoliti i dioqezit Shkoder Imzot Angelo Masafra i është drejtuar me një tjetër mesazh politikës shqiptare. Kriza që po kalon vendi po ndiqet hapasapi nga klerikët, të cilët urojnë përzgjidhje të shpejtë me ndihmën edhe të ndërkombëtarëve. Kemi shumë nevojë në këtë kohë që të rimarim, të rifitojmë gëzimin e të galdojmë, që se problemet janë të mëdha, e të lusim i Zotit që të ndërçoj mendjen atyre që kanë çështje në dorë e shoqërisë civile politike në Shqipëri, duke që ndihmuar nga ndërkombëtarët të arrijnë në një konsensus për të kapërcyer problemet që kemi sot. Imzot Masafra e bëri këtë koment gjatë takimit të organizuar mbi katekezmat kërëshmore me besimtarët, ku i pranishëm ishte edhe nunci apostolik i Selisë së Shenjtë në Tiranë, Imzot Charles Brown, i peshkvi i Tivarit në Maltëzi, Imzot Rok Gjongleshaj, Loreta Aliko, kryetare e Komitetit Shtetëror të Kulteve, si edhe qytetar të Shkodrës. Partia Demokratike në bashkëpunim me Aleancën për mbrojtjen e teatrit zhvilloi një tryezë me artistë dhe përvajsues të shoqërisë civile. Në një moment kur opozita është në rrugë dhe në protesta,
Basha ftoi të gjithë intelektualët ta mbështesin në rrugën e tij duke theksuar se vendi ndodhet në udhkryq. Në tryez ishte edhe ish deputeti i PS-s Limos Dizdari, i cili vlerësoi Partinë Demokratike për mbështetjen që i ka dhënë kauzës për mos prishjen e teatrit. Në tryezën e mbajtur në bashkëpunim me Aleancën për mbrojtjen e teatrit, Arti në mbrojtje të demokracisë, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha tha se vendi ndodhet në krizë ekonomike dhe sociale, ndërsa qeveria sipas tij është kthyer në një band që grabit gjithçka. Kreu i opozitës tha se vetmja zgjidhje është qeveria teknike. Tani kemi krimin brenda. Kemi kriminalët brenda. Kemi krimin organizuar që nuk është thjesht aksionar, por është në shumë raste imponues i vendimarrjes. Unë besoj se kemi provat mjaftueshme se afera e teatrit kombëtar është në thelb një aferë pastrimit parave të pista, të drogës, kokainës spanjolle. Para artistëve dhe përfaqësisë së shoqërisë civile, Basha foli edhe për lënien e mandateve. Pala tjetër ta shes si përplasje midis pallatit politikës, po në fakt nuk është e tillë. Kjo është një kaos jetike sot për Shqipërinë. Dhe hapi që kemi hedhur ne, djegja mandateve parlamentare, është pikërisht për të rreshtuar në krah të njerëzve. Një nga ishte e PS-s e më pas LSI-s, kompozitori Limos Dizdari ishte pjesë e tryezës, ndërsa e quajti nismën e Bashës si një fillim të mbar, por ai nuk i kurseu shqetësimet për opozitën, ndërsa tha se shumë oligark kanë dalë edhe nga ky krah. Teatri po prishet. Po këta oligarkët, më duket se kanë bërë edhe për këtij databazit tuaj. Janë këtej, janë tuaj. Kështu që i dashur dhe i nderuar zoti kryetari i opozitës, hallet e tua janë shumë të mëdha. Nuk e di si do ta përballoni, po rruga që keni filluar shpresoj se duhet jetë më e mira. Ndërsa shkrimtari Edmond Tupja e cilësoi Ramën diktator që ka frikë nga arti, konkretisht nga teatri. Pavarësisht të temperaturave jo favorizuese, dita e verës solli fest në Elbasan, ballokume, karnavale dhe verore. Të gjitha ritet e kësaj dite nuk munguan, ndërsa krerët e politikës e shfrytzuan festën për të dhënë mesazhet e tyre, duke u siguruar që të ndajnë edhe oraret e vizitës për të shmangur ndoshta përplasjen e mundshme. E verës erdhi pa diell, por pavarësisht temperaturave të ulta, në Elbasan festa nuk mungoi. Si që do tradita, festimet e ditës së verës këtu në Elbasan ka nisur me fëmijët, me karnavalet e shkollave 9-vjeçare. Gëzuar ditën e verës! Të veshur plot ngjyra, fëmijët përcollën mesazhe të rëndësishme përmes interpretimeve në grup. Ne duam të themi stop teknologjisë, sepse po merr shumë kohë nga fëmijëria jonë. Besoj mendjes së drejtur dhe jo fjalëve që dalin nga depozita e parave. Kostumi im përfaqëson zanën e bamirësisë që për të gjithë të ketë një bamirësi për ditën e verës. Ju uroj gjithë të gëzuar ditën e verës dhe sa më shumë parësi. Ballokumet, përgatitje për të cilat kishte nisur ditë më parë, mund t'i gjeje në çdo cep. Bashkimi ka 20 vite që siguron jetesën përmes ëmbëlsirës tradicionale të ditës së verës, nga shitjet shprehet i kënaqur. So, mashallah, mirë, trof populli Elbasanit, fesa bat Elbasani, jo në Tiranë. Interes qytetarët shfaqen edhe për veroret, vendosja e të cilave në duar, thonë se sjell mbarësi. Jam punimi Elbasanit, tradita jo. Kemi një vit që merremi me këtë punë. Festa pagane solli në Elbasan politikën, edhe pse liderët u kujdesën që të ishin në kohë të ndryshme në qytet. Kryeministri Edi Rama gjatë udhimit nuk kurseu batutat. I uroj gjithë gëzuar ditën e verës këtu nga Elbasani. Është një vit i veçantë edhe për ditën e verës. Lala me 14, Luli me 16, Lali me 17. Gëzuar të gjithë. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha zgjodhi të bëjë një marshim në bulevardin kryesor të qytetit, i shoqëruar nga deputet e simpatizant, ndërsa kryetaria e LSI-s Monika Kryemadhi shfrytëzoi festën për të folur edhe një herë për situatën politike.
politika ka dalë nga shqinat e saj, politika ka menduar vetëm për një grup njerëzish, sot nuk ka politik. Politika nuk është as e ngrirë as e shkrirë. Politika sot nuk ekziston. Për marrëvajtjen e festimeve, policia e Elbasanit ka lënë në shërbim të përforcuar. U angazhuan rreth 280 efektiv, ndërsa koordinimin e masave në teren e ndoqi dhe drejtori i policisë Altin Qato. Edhe qytetarët në Tiranë kanë festuar ditën e verës edhe pse aktivitetet për të janë shtyrë në 17 mars. Shëtitja me familjarët ka qenë aktiviteti që shumica e tyre kanë zgjedhur të bëjnë në kryeqytet, ku nuk kanë munguar as shitjet e veroreve apo ballkumeve. Edhe pse Bashkia e Tiranës shtyu festimet e ditës së verës në 17 mars për shkak të kushteve atmosferike, qytetarët zgjodhën të festojnë në mënyrën e tyre. Bulevardi Dëshmorët e Kombit, Parku Rinia dhe zona e liçenit artificial ishin disa prej destinacioneve të vizituara prej tyre. Ne kemi dalë me fëmijët për të bërë festime. Po, dalim të shkojmë të ndonjë park me lodra, të ham një drek, ja këto të zakonshme. Ne kemi menduar të shkojmë atje me parë fëmijët, lodrat që kënaqen edhe në ditë vere. Përse ne festojmë gjithmonë, çdo festë, sa kjo është festë pagane. Dhe shkojmë nga liçenit, dalim. Ballokumi është gatimi tradicional që i karakterizon këtë festë. Gjithashtu një detaj i kësaj feste është dhe vendosja në dorë e verores, një bërzulyk prej fijesh të bardhë dhe të kuqe, që lidhet në kyçin e dorës dhe zgjidhet kur të shihet dallandyshja e parë. Edhe këtë 14 mars, qytetarët bën blerjet e tyre për ëmbëlsirën tradicionale, ndërsa kanë përgatitur në shtëpi edhe gatime të tjera. Ne byrek, ne gulash, ne pite për fëmijët, ne vezë me ngjyrë. Kemi babarlokumet, bëjmë edhe byrek, i themim ne për shto me pet misri. Në Tiranë janë rreth 50 aktivitete që pritet të zhvillohen në kuadër të ditës së verës të dielën e 17 marsit. Festimet do të nisin që prej orës 9 të mëngjesit, ku do të përfshihen lojra për fëmijë, koncerte, panaire dhe kampionate të ndryshme për të gjithë qytetarët në kryeqytet. 7 muaj pas paraqitjes së projektit, Air Albania mbetet në pikpyetje. Ministre e Infrastrukturës dhe Energjetikës Belinda Balluku në një deklaratë për mediat përpara një muaji premtoi se procesi i certifikimit do të përfundonte brenda 10 ditëve dhe se do të nisnin fluturimet. Një falënderim shumë i veçantë për forcën e parë të këtij eventi, Belindën, shtrikën tonë kuqezi të aviacionit, e cila ka bërë gjithçka duhej me një profesionalizëm dhe me një vullnet e pasion pa cilin e nuk do ishim këtu sot. Por duket se pluhuri magjik nuk ka funksionuar dhe Air Albania nuk po arrin që të fluturojë. Rreth 7 muaj më pas, tashmë në detyrën e Ministres e Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku, u shfaq në Rinas ku dha një tjetër premtim. Ajo garantoi se ky projekt gjigant i cili do të mbajë flamurin shqiptar po ecën pozitivisht në bazë të gjitha procedurave, duke vendosur edhe afate se brenda 10 ditëve do të përfundojë certifikimi, duke i hapur më pas rrugën fluturimeve. Për të konkluduar me veshjen financiare me Spalve, e cila hap dritën jeshile për certifikimin e kësaj kompanie nga Autoriteti i Aviacionit Civil. Gjë që do të ndodhi në ditët në vazhdim brenda një jave apo 10 ditëve. Por me sa duket edhe pse ka kaluar një muaj nga kjo deklarat ende nuk dihet asgjë në lidhje me nisjen e fluturimeve të kompanisë shqiptare Air Albania, e cila u reklamua si një ndër arritjet e qeverisë Rama. Por kjo deklarat e ministres Belinda Balluku duket se ka pasur si synim vetëm shuarjen e polemikave që erdhën edhe nga disa portale të huaja, të cilat ngritën pikpyetje në lidhje me operimin e Air Albania. Në Shkoder, familjet mund të zgjidhnin problemet financiare duke paguar 20% në javë të shumave të marra borxh. Skema e fajdeve ka rezultuar fatale për 10 familje të cilat huadhënësit u kanë marrë pronat në momentin kur nuk kanë shlyer detyrimin. Pas denoncimit të ishnën prefektit Paulin Radovani dhe 2 muajsh përgjimesh, policia ka vënë pranga 12 persona, tekse janë sekuestruar shuma të konsiderueshme parash dhe automjete. Biznesmenve apo qytetarve në vështirësi ekonomike u jepnin para me fajde me 3 deri në 20% në javë,
por në rast se ata dështonin të kthenin shumat u merrnin shtëpit, prona apo gjithçka që kishin lënë peng me marrëveshje notariale. Me këtë skem vepronte prej kohësh një grup fajdexhinjsh në kryeqendrën e Veriut, ku të përfshirë rezultojnë noter, avokat dhe një efektiv i policisë. Alarmi ishte ngritur prej kohësh, por prokuroria kishte nisur një procedim penal në fund të janarit, pasi ish prefekti i Shkodrës Paulin Radovani denoncoi fenomenin në polici. Mësohet se përpara denoncimit, në dhjetor 2018 Radovani ka takuar kryeministrin Rama, të cilin e ka njoftuar për fenomenin në Shkoder, duke kërkuar mbrojtje me qëllim që të denonconte skemën. Ishtën prefekti është pajisur me eskort mbrojtëse dhe më pas ka denoncuar në polici grupin e fajdexhinjve, pasi 2 djemtë e tij të larguar tashmë nga Shqipëria kishin marrë shuma të mëdha borxhesh me interes. Pas disa muajsh hetimesh dhe përgjimesh, prokuroria mori miratimin e gjykatës për arrestime dhe kontrolle banesash. Në orët e para të mëngjesit, forcat speciale nga Tirana zbarkuan në Shkoder në një aksion blitz, ku 11 persona u vënë në pranga gjatë kontrollit në 22 banesa. Një tjetër ndërkaq u kap teksa tentoi të arratisej drejt Kosovës. Mes të arrestuarve është edhe ish kancelari i gjykatës së Shkodrës Ertan Dragani, ndërsa noterja Valbona Ajdari edhe polici Ergjys Lohja u pezulluan. Gjatë aksionit u sekuestruan shuma të mëdha parash në valutë të ndryshme si dhe 20 automjete, ndërsa burimet flasin për një veprimtari në disa miliona euro. Drejtori i policisë së Shkodrës, teksa dha detajet e aksionit, foli për 10 familje të shkatruara nga ky fenomen. Ka muaj të tërë që ndjek informacionet me vëmendje të veçantë këtë fenomen i cili po shkatron shumë familje e biznes. 160 forca policore morën pjesë në aksion, ndërsa prokuroria dhe policia e Shkodrës paralajmëruan arrestime të tjera në lidhje me dhënien e parave me fajde. Vetëm në një muaj jashtë sistemit bankar qarkullojnë rreth 265.4 miliard lek kesh, ku përfshihen edhe fajdet. Prokuroria ka nisur verifikimet në farmacinë e QSUT-s pas akuzave të ngritura për blerje të ilaçeve që ishin në prag skadence. Dëmi që për llogaritet të jetë shkaktuar shtetit nga ky veprim, për llogaritet të jetë në vlerën afro 7 milionë euro. Prokuroria e Tiranës ka nisur hetimin në lidhje me barnat e skaduara të cilat janë në farmacitë e QSUT-s. Hetimi është përqendruar në identifikimin e personave përgjegjës, të cilët dyshohen të kenë shkaktuar një dëm financiar, që sipas organeve të akuzës për llogaritet në vlerën e 7 milionë eurove. Hetimi ka përfshirë zyrtarët që kanë lejuar apo blerë medikamentet në sasi të mëdha apo kanë pranuar dhurime pranë afatit të skadencës. Në këtë mënyrë shitësit eliminonin fondet që i duheshin për azgjesimin e produkteve, ndërsa qendra spitalore detyrohej të kryente procesin pas përfundimit të afatit të përdorimit. Në këtë mënyrë dhe shërbimi ndaj pacientëve nuk bëhej i mundur, por po ashtu dhe keq përdoreshin edhe fondet. Hetimi i prokurorisë ka ardhur pas një referimi të kryer nga policia e shtetit, e cila është bazuar në një investigim të birnë. Sipas të dhënave të birnë, rreth 93% e ilaçeve në farmacitë qendrore në maj 2018 ishin të skaduara dhe vetëm 7% e tyre ishin ende të përdorshme për pacientët. Barnat e skaduara ishin akumuluar gjatë viteve 2012-2018 dhe kapnin një kosto totale kontabël prej 481.8 milion lekësh. Stoku i ilaçeve të skaduara në farmacitë qendrore të QSUT-s është konsideruar një problem serioz edhe nga kontrolli i lartë i shtetit në raportet e auditit për vitin 2014-2015. Duke mbetur tek shëndetësia, mesatarisht rreth 30 vizita në ditë regjistrohen në qendrat spitalore në Tiranë për shkak të virozave stinore. Ndryshimi i temperaturave ka risjell vëmendjen tek infeksionet respiratore. Ndryshimi i temperaturave të paktën për 3 ditët e fundit ka sjellë edhe shtimin e numrit të virozave në qendrat shëndetësore. Rreth 30 të tilla regjistrohen thuajse çdo ditë, ndërsa mjekët apelojnë për një kujdes të shtuar gjatë kësaj periudhe. Vazhdon të ketë akoma dhe më shumë raste me virozat e stinës, që janë kryesisht të rrugëve të sipërme të frymarrjes dhe ato të rrugëve të tretjes, por që janë më të pak në numër. Nga rrugët e sipërme të frymarrjes janë numri më i madh, ndërsa komplikacionet nga këto viroza që kapin rrugët e frymarrjes, për rrugët e poshtë të frymarrjes janë më të pakta. Rreth 472 persona janë prekur nga virusi i gripit për periudhën janar-mars 2019. Mjekja Donika Jorga përsërit apelin dhe sensibilizimin ndaj qytetarëve për të treguar kujdes gjatë kësaj periudhe.
Punojnësit e impjantit të bitumit në Prenja s'po mbajnë peng pasi punojnë prej 4 vitesh pa u paguar, ndërsa nëse braktisin detyrën rrezikojnë dënimin me burg. Punonjësit e impjantit të bitumit Prenjas kanë 4 vite që punojnë por nuk paguhen. Janë 1800 ton bitum dhe 23.000 litra solar në impjant dhe nëse punëtorët e braktisin objektin, do të përballen me forcën e ligjit. Kemi 4 vjetë që jemi në punë dhe nuk kemi paguar. Ne në të madh e kemi marrë me dokument të dokumentuar dhe është depozituar në depozita. Kemi detyruar në bazë të ligjit për një dokumentin e kemi mosur të mos largohemi në asnjë sekond për të mallë që kemi marrë nga kimi. Largimi jonë nga ky objekt sjell pasoja të mëdha në qytetin tonë. Pasi në këtu ka lënë djegëse dhe largimi dihet që në lënë djegëse ka shpërthimet që ndikojnë në qytet. Por akoma më dramatike bëhet situata në Vlorë, kur fare pranë qendrës së qytetit ndodhen 10 ton lëndjegëse, të lëna në mëshirë të fatit. Këtë vend kush e ruan? Pas gushës 2018-s nuk ka asnjë njeri. Ka rreth 10-12 ton lëndjegëse. Çfarë lloji lëndjegëse ndodhet këtu? Lëndjegëse solar. Merr flak, mund të digjet marri pastaj dhe flakët e rezervuarët e bitumit që kanë brenda bitum. Kanë një sasi rreth 70-80 ton. Po të vinë ndonjëherë që t'i vë zjarri të erdhi këtu, merr zjarr. Një zjarrvënie në këtë objekt të rëndësisë së veçantë do të rezultojë fatale për Vlorën, ndërsa Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë preferon të qëndrojë indiferente.